shekulli në të cilin jetojmë përjeton lëkundje dramatike, të krijohet ideja se historia përsëritet si para 100 vitesh, veçse se në skenë janë aktorë të rinj. Deri në vitin 1821, Turqia shikonte Greqinë si një fëmijë të bindur, aq sa ishte. Greqia dinake ndihej mirë në nëmbrellën e patriarkanës së Stambollit. Ditën ndryqohej nga gjysmëna dhe natën puthte kryqin e Krishtit. Pastaj bashkëpunonin thuajse gjithmonë në dëm të interesave shqiptare. Shpërnguljet masive të muslimanëve nga Ballkani e kryesisht nga viset tona, Çamëria dhe Kosova, janë realizuar me aprovimin e Portës së Lartë. Mirpo, emigrimi njerëzve shoqërohej edhe me emigrimin e shpirtrave të tyre. Përpjekjet për zgjesimin e muslimanëve, historianët turqi konsiderojnë si ndikim i shkrimeve letrare dhe ideologjike të egra, që kishin ushqyer në mënyrë sistematike nacionalizmin ballkanik dhe i kishin shpallur luftë muslimanizmit. E tillë konsiderohet poema klasike kurore e maleve, e Petar Petrovic Njegoshës, i cilësuar si Shakespeare i Serbisë. Ai ishte peshkop dhe sundimtar i Malit të Zi. Kjo se shfaqëson Turqinë nga politikat e saj asimiluese, kryesisht në vilajetet shqiptare. Vonë, shumë vonë lindi armiqësia mes Turqisë dhe shtetit të sapo krijuar grek. Këta të fundit kryen masakra nazin e vogël ndaj turqve, pikrisht atje ku jetonin bashkombësit e tyre ortodoks. Edhe turqit gjithashtu. Rusia ka yshtur me kujdes veprimet e kishës greke dhe asaj serbe, herë në mënyrë të hapur e herë në fshehtësi. Dhe ja ku jemi, tashmë Turqia dhe Greqia qëndrojnë ball për ball me luftanie, tanke dhe raketa. Preteksti është një ishull i pabanuar, 2 kilometra në afërsi të kufirit turk dhe 600 kilometra larg kufirit grek. Sikur aty apo në thellësi të ujrave detare të fshihej gjithë floriri i botës, zgjidhja mund kishte ardhur në tavolinë. Mirë po, gjetiu është problemi. Më shumë se sa luftë ekonomike, kjo ngjason me një luftë fetare të pashpallur. Presidenti turk i bekon veprimet e tij me ajetet e Kuranit, si dikur Sultan Sulejmani. Ndoshta edhe kërkon të rizgjojë perandorinë e dikurshme osmane. Ndërsa Greqia para 5 vitesh ishte buzgrëminës, Gjermania i zgjati dorën, sepse ajo e krijoi si shtet fqinjin tonë jugor. Do e mos Anglia është aleate e përhershme e Greqisë. Franca nxitoi gjithashtu të afrojë trupat ushtarake mes dy vendeve armike. Rusia vëzhgon nga larg lëvizjet e diplomacisë europiane dhe qëndron në pritje, si ariu polar. Amerika u bën thirrje për dialog aleatëve të saj. E vërteta qëndron e fshehur në zyrat e kancelarive vendimmarrëse. Muslimanizmi në rritje, kryesisht ai radikal, konsiderohet si kërcënim për Evropën e krishterë. Ndoshta synohet shkatërimi i shtetit të fuqishëm turk. Po mirë, cili do jetë fitimtari nga përplasja mundshme ushtarake? Lufta s'ka fitimtar, por vetëm humbës, dhe humbësit më të mëdhenj do jenë shqiptarët, jo palët ndërluftuese. Po s'u çuditni, shqiptarët janë lëndë e pare konfrontimeve ushtarake, detyrimisht edhe viktimat e para. Në Greqi jetojnë rreth 7 milion shqiptarë, arvanitas dhe dëvajturishtas gjatë 30 viteve të fundit. Tashmë, ata konsiderohen në shtetas grek dhe kanë detyrime kushtetuese të mbrojnë vendin e tyre. Në Turqi jetojnë rreth 16 milion shqiptarë, të konvertuar në fen islame dhe me nën shtetësi turke, prej më shumë se një shekulli. Edhe ata do mbrojnë vendin e tyre. Dërsa ne, qëndrojmë në pritje, me duart poshtë në çepat e grisur dhe me syt nga Zoti. Faleminderit.